Mimet e naftës zjeruan fitimet të prëmtuante duke u ngjitur më shumë se 1 dollar për fuçi për të ulur humbjet javore, pasi raportimet çajrani po për përgatit një sulm akmarës ndaj Izraelit nga Iraku në ditët në vim. e vëm. Kontratat e së ardhmës së naftës së papërpunuar Brent u rritën me 1.39 dollar në 74.20 dollar për fuçi, ndërsa nafta e papërpunuara Texasit Perëndimor u rrit në 1.44 dollar në 70.70 ,70 dollar për fuçi. Inteligjenca izraelite sugjeroi se Irani po për përgatitet të sulmojë Izraelin me një numër të dronerësh dhe raketash balistike nga territori i Irakut në ditët e vjm, ndoshta për para zgjedhjeve presidenciale në shtetet e bashkuara të Amerikës që do të mbahen më 5 nëntor, çmimet e naftës u mbështetën gjithashtu nga pritshmëritë se OPEC+ Plus mund të vonojë rritjen e planifikuar në 10 tort të prodhimit të naftës me një muaj ose më shumë, një vendim mund të merret që në fillim të javës së ardhshme. Megjithatë, çmimet janë në rrugën e durë për një rënje avore prej më shumë se 1%, duke u përpjekur të rikuperohen nga një humbje prej 6% të hënën pas sulmit izraelit kundër ushtrisë iraniane më 26 shtator shqiptor, anashkaloi objektet e naftës dhe nuk ndërprej u furizimin me energji. Analistët theksojnë se me gjithse situata në linde e mesme mund të përshkallzojt më shpejt se sa prite, si Izraeli ashtu edhe Irani duke të sengurojnë të ndezin një luftë rejonale në shkall të gjerë. Gjdo përgjigje shtes nga Irani, pritet të mbetet e përmbajtur, pasi më shumë sërnojt një demonstrimi forcës dhe jo një ftes për të hapur luft, shpegojnë ata.